Asiudua Asiurei, Ngartan Jose, interpretón Artemis Prifti. Siam lëkundur, e siam trembur. Siam përkullur në kumba shpres. Dhe pse zemra më ka dhembur, aq shpesh sa herë më pre në besë. Saher ktheva kokën pas. Kafshova buzën, por nuk qava. Nga marazi gati s'kam plas, por smalkova e as nuk shava. Mbi çdo dhimbje të paduruar, shkelavrullshëm asgjë mos ndjej. Gjeni e shkuar, ju kam harruar, as ju dua, as ju urrej.